kemi hapja në rjetit të Ian Brands, që është rjeti, dhe më thonë, në Monte, i cili ka lindur në Milano në 2021, ku ka qëllimin të kryo rjetin e profesionistëve dhe ndërmasve si dhe studentve shqiptar të kryoj urat e komunikimit në Zvicër, në gjithë mbarë botën ku janë të përfaqësuar në 32 shtete. Të mirë se ardhën të gjithë janë, ku më ta gjojnë veten si cili do më thonë që bashkangjitet. Me një regjistrim të letë dhe atëherë ne mund të kemë komunikime më të leta. Të gjithë do më thonë ku ka rjetë do më thonë të Liran Brands, i bashkon do më thonë studentet, si dhe fillestart në studime, ku të morin këshilla ndaj të gjithëve. Do të kemë aktivitete të ndryshme të cilat do të jenë çdo fund muaj, ku të kemi, ku do të organizojmë Happy Earth, që është në Ilirian Brands, ku do të kemë takime me profesionistë të ndryshëm dhe student, si dhe afaristët, lloj-lloj zanate ose profesione që do të vinë, do të jenë ku do të ballafaqohen me studentët, me rinin, si dhe nxënësa të rinj ku synojnë të vazhdojnë karrierën e tyre në këto drejtime. Jam i kënaqur, kemi një rini shumë të shëndosh, të mirë, dhe kam hasur, do më thonë, në takimet të ndryshme me të rinjit, ku ju mungon, do më thonë, komunikimi, si dhe udhëzimi për të shkojnë më larkë në drejtimet ndryshme ose në profesionalizëm. Drejtim ose një rrugëtim të një studenti që ka hasur në barierat të ndryshme ose informata që munges, ku sot i kanë më të leta ku t'i jepim dhe t'i vazhdojnë më letë udhëtimin për studime gjitha. Synimi i Liran Brands është që t'i bënë komunikimin me gjithë qytetet e mëdhaja, ku do t'i bashkoj, do më thonë, të gjithë komunikimet me zveti, ku mund të gjemë si cili ato që e kërkojmë. Po do të kemë komunikime shumë të shpeshta me rrjetet sociale si dhe publikimet për takimet e ashme ku mund të regjistrojnë Ilirian Brands dhe do të njoftojnë me kohën për takimet e ashme dhe zanatet ose drejtimet që do të jenë prezente. Qësësi, kjo është qëllimi që t'i bashkojmë të gjithë në bashkëpunimin e ashëm, të kemë komunikime më të leta dhe më të sinqerta, më të dukshme, që t'jenë në gjitha teritorin e Zvicra. Me të gjithë jemi në kontakt, sot e bëjmë hapjen e rjetit në Monte dhe do t'jetë në vazhdimësi ditëve të ashme, do t'a kemë këtë kontakt më të shumët dhe më të shpeshtë. Mirë se vini në rjetin Ilirian Brands, ku bashkë e bëjmë më mirë dhe më letë. Do të përfitoj këshilla shumë të mira ndaj profesionistëve dhe rrugëtimin e të tjerëve, ku mund të vazhdojmë dhe të jemi përkras të njëjtë tjetrit në çdo hap, në çdo lami, në çdo sfera që kemi, që të përkrajmë njëri tjetrin. Ne ndihmojmë të gjithëve se jemi vullnetarë, të gjithë jemi vullnetarë dhe puna vullnetare do të bëhet me zemër. Edhe kjo do të jepet të gjithëve. Është një iniciativë shumë interesante, edhe i reflekton dy vlerat që na veçi kemi si popull shqiptar. Kemi pas gjithë solidaritetin edhe ndjenjen e patriotizmit. Por është dashmi marr armë, ti kemi marr armë, por fatmir tash nuk kemi marr nevojë. Mirë, po sot ajo që është aktuale është që ti bashkojmë forcat në gjitha sferat që të bëjmë punë më të mirë, të mund të jemi solidarë njëri me tjetrin, ti ndajmë eksperiencat profesionale. Fati i Ilirian Brands është se ekzistojnë edhe në vende tjera, edhe në kontinente tjera. Ajo është shumë e rëndësishme, një rrjet i tillë është diçka shumë e rëndësishme. Ajo që neve na ka munguar dhe ndoshta mund ta përmirësojmë është kapaciteti i organizimit. E ky organizim gjitha kontinentet edhe shtetet është diçka me siguri e rrallë. Edhe pse ekzistojnë tash
shoqata në sferat ndryshme në biznese, në art, në letërsi. Kjo është një, më mërmenja, një shoqat, një rjet që i lidhë gjitha këto sferat. Kontribimi im, sa do që modest, është kjo i sferave që i njo. Më thonë është në sferën politike, nëse e kam një përvojtash, përshamu në fushata zgjedhore, në Zvicër, edhe e njo sistemin e politik në tri nivellet, edhe mund të ndaj përvojën time politike, përshamu. Se është më rëndësi herën e parë kur të bësh një fushat, ka disa sfida, ka sfida si person, pa marrë parasysh çfarë nacionale. Më të cekni disa nga tu, të sfidat? Po, sfida të mija kanë qenë profesionale, faktikisht. Kur kam ardhur në Zvicër, unë kam pas fakultetin ekonomik në gjysë të fakultetit, faktikisht, kam ardhur, rafërsisht. Dy vitet. Mirë po, në kohën kur unë kam marrë Zvicër, ligji për integrimit nuk ka ekzistu. Është dashë më integru me shumë mundës si shumica njerëzve që kanë orë në vitet e 90-ta, shumica e Kosovarve që kanë orë në vitet e 90-ta. E sfidat kanë qenë me mësu gjuhën frangë dhe me mësu shpejt, me gjithë një punë edhe me gjithë shumë shpejt për me ndimu edhe familjen atje për shkak se shpia ti kanë bombardu edhe timen, është dashtë mu balafequ me rolin e prindve në kohën moshën shumë të re, 22 vjeçare, dhe më thënë si shumica e njerëzve tonë, është dashtë të krijojmë një rreth shoqënor këtu, është dashtë të kontribuojmë me ndreq imazhin e shqiptarëve, se në atë kohë nuk ka qenë shumë i mirë, kështu sfidat kanë qenë edhe profesionale. Unë jam Ram Dardani, një artist dhe prej një vendi të vogël, një fshati të vogël Koshare, e Ferizajit, e pse jam ardhur bashkë këtu, jesha në Paris, edhe organizatori i Ilirian më thëtë se a ki mundësi me arme ekspozu, edhe përgjigja ime e parë, ke po që shumë e mëjmë i thonë jo, këtë jemri ka zbukur. Kam shumë tema në artin që bëjë në mirë, po her pas herë më nohëm me treguën atë farë prej ardhin kam vi unë me përmes artit, si të mas vitin e kalum ka qenë një ekspozit në shtëpinë e artit të Gjenevës, Grit Limezon ka qenë tema për të zhdukurit e luftës së Kosovës, një temë shumë e ndihshme edhe cila më ka prekë që gjatë ku më ndo me bo këtë temë. Arsyeja është se jam i lidhur me venin tam edhe misioni jam është që çdo herë me bo diçka për venin tonë. Atë mendoj se ishte ekspozita më e suksesshme e imja edhe ma shumë që më ka prekë, po e që kam pas për zemër, sepse kam dashur me bëti diçka për të zhdukurit e luftës Kosovës, duke ditur që kjo situatë na mundon disa vite, se nuk është e lehtë, edhe për këtë arsye na i na mbledh këtu që më inkurajoj tjerë të rinj që me pas një çësje më me pas një besim vetvete për mua me ecë përpara më inkuadru. Edhe kur kam marr këtu ka qenë vështirë. Fillimisht nuk e dija apo bëj diçka, apo vlen kjo punë apo jo, mirë po me kalimin e kohës i vizitoj ato farë galerit në qytetin e vjetër të Gjenevës, edhe duke luftuar të keqen, duhet të mbrojmë të mirë. Qeni vogër, ka qenë një lojt Tetris, edhe prindin e këm pasën ka punu në arsim, ka qenë shumë e fështirë me blenat ko, para luftës, se kanë marë pagesa shumë tullëta, edhe këm pasë andrën me luat para lojt në Tetris, që dikush e ka pasën më shatë, kush ka qenë pak maj pasën, edhe kam punu tash. Vim nga vendi Gjakovës, jemi student e shkollës muzikës. Gjithashtu edhe unë vi nga Gjakova, studioj muzikë, fakultetin e Prishtinës. Është e mundësi shumë e mirë për neve mi kalëzbu veten, edhe pëse mësë pi bu muzikën Shqipe jashtë Kosovës, se vishë në Kosovë, po dhe jashtë ma mirë. Ndohëmi të arrujmë atë vlerën e muzikës pasër Shqipe, sa do pak t'jemi më si gjenerata e më të para që e kanë ruajt, edhe ne ta ruajmë dhe ta kultivojmë atë lloj muzikës. Pasi tash ka ndalë edhe shumë rryma muzikës shqipe, domethënë ka deviju muzika shqipe në shumë rrugë tjera, po ne do të mundohemi me mundësinë tonë, me atë kapacitetin tonë që kemi si muzikanta, ta rrim një nivel standard.
Si pas mendimi tim gjithmon, Ilerën Brands mendoj që do hapte shumë lidhjet dhe komunikimin e shqiptarve nërmjes vete na për Evropë dhe gjithë botën. Po ashtu, është mundësi shumë e mirë, sidomos për neve që sapo janë hek vizat, më dalmi po Evropën, mirë po, pse jo më thëllu na për shoqatat e Evropës, na për parlamentet e Evropës, na për mbledhjet kulturore, muzikore, pa marrë parasysh çfarë lloj sferës, më kanë të shqiptar në to, si gjithmonë. Unë e shoh si një mundësi shumë e mirë, sidomos edhe për studentat, cilat ndodhen në çdo vend botës, anë mbash shqiptar ku janë, si edhe mjet uzues për karrierën e tyre, të ardhmen e tyre, të cilën dëshirojnë ta përfundojnë aty ku është më së miri. Ilerën Brands është zgjedhja më e mirë. Faleminderit shumë nga organizatorët e Zënërshala që jemi këtu sot këtu. Edhe falenderojmë gjithë organizatorët për këtë event sotëm edhe që na kanë zgjedhur neve për mi organizuar në këtë event. Shumë faleminderit edhe nga ti. Unë nuk kam çka më shtu më shumë, siç tha kolega. Falenderoj shumë zotëri Zënërshalën, organizatorin që na ka bërë ftesën më ardhë. Dhe mi u disponu sonte, po ashtu i përshëndesa dhe gjithë organizatorët e Ilerën Brands.
Sorry.